Zona e plazhit në qytetin e Durrësit vijon të mbetet pa ujë. Kjo problematik ka shumë vite që është e pranishme në këtë zonë dhe ende mbetet pa zgjidhje. Televizioni Adrianet në më shumë se një rast ka sjell shqetësimin e këtyre njerëzve, por duket se askush nuk interesohet për ta. Ne jemi rikthyer këtu dhe gjendja është e njëjtë. Banorët shprehen se faturat i paguajnë rregullisht, ndërkohë që ujë nuk kanë. Ata detyrohen ta blejnë atë dhe kudo duket numri pafund i bidonave. Uji është një prej elementeve thelbësor për jetën, duke shtuar këtu dhe faktin se jemi pikërisht në kulmin e sezonit turistik. Mos e ke ujin unë, dy pleq, e te paguj, kam vënë dhe sahatin atje, sahatin, 23 a forfeta si e laj, ashtu, me ndere erdi ujti 2-3 dita një java, nuk e di, ashtu, 6 muaj herë ujti qelbët me ndere, nuk futesh as në goda as gjë. Ta shti neve kemi urdo shiko, rri, zorën shikojeni atje, me pusin që marrim këtu, nuk as lajmë do të, na u e kemi bënë vetë trupin angjitet, ashtu. Do e thoja që dhjet një nga kesa e sezonit, që ujë rëdyktohet, për më jo fare. Edhe kur vjen shumë i pisët. Para një apel ati se gaj, vëndjush dako se gaj, premtoj shumë, mori atë që deshë, Vici këte i rrëse, përse se me një më të mirë për të dikëtërës. Se jemi pa ujë, jemi pa gjë. Nuk është një presion, për është një dhejtë legjitime. Ujti është jeta. Meret me botë ujti dhe shqitet gjithandej. Neve vetëm shqitet, vetëm me lek. Ne s'kemi, jemi me pensione, ku dë shkem, ku të dalim. A jeni ankuar diku? Jemi ankuar gjithane, edhe të ujësielsi. Ujësielsi na bje faturat nga 23.000 lek në pik ujti s'kanë qesme. Për qarë su jetë pagujmë në 23.000 lek? I thash ne nuk kemi ujë dhe kur ka arë thash ka arë fekalet, pagujmë fekalet, është turpi madhash, më falë gjëtem thash, po, është turpi madhash. Ju faturat i paguani? Po i paguajmë, sot ishe i paguajmë para pësot, të ujësielë. Kemi që nuk ju vjen ujë, që ndodhë? Që nuk e ujë këtu, nuk na vjen pikë në rubinetin e qesmës. Po pëtesim për pikën e ujtit. Unë jam një qytetari i plazhit Lajmeve 13, nuk kemi ujë, po lajemi se, po kryem si derrat. Ka qeveri, s'ka qeveri. 7 leta e kam bërë dirhamës, me fotografia kam qurë dhe asdje nuk është marrë mas. Stina e Verës ka rritur ndjeshëm fluksin e turistëve në këtë zonë. Por, mungesa e ujit e cënon rënd imazhin e Durrësit si një vënd ku ja vlen t'i kalosh pushimet. Qytetarët shprehen se nuk kanë lënë institucion patrokitur dhe pa u ankuar, por duket se ankesat e tyre nuk dëgjohen. Ato ndjehen të shpërfillur dhe në këtë situatë po i cënohen rënd edhe të drejtat që ata kanë. Një nga elementet më dalluës të demokracisë është e drejta për të folur. Por nuk janë të pakta rastet kur ne kemi dëgjuar edhe se si kjo e drejtë ironizohet. Ka një shprehje që thotë se e drejta për të folur nuk nënkupton domosdoshmërisht edhe të drejtën për të marrë në konsideratë. Do të ishte mirë që kjo të mos ishte e vërtetë, por ja që është. Këtë kuti pikërisht këtë dëshmojnë. Njerëzit flasin, por askush nuk i dëgjon. Institucionet publike kanë shpikur lloj-lloj mënyrash për të thitur mendimin e njerëzve për shërbimin që ato japin. Dhe një institucion i tillë është edhe Spitali Rajonal i Durrësit. Kohët kanë ndryshuar dhe sot një pjesë e mirë institucioneve, ankesat e publikut i marrin në rrugë elektronike. Por, me sa duket, Spitali i Durrësit mendon se kjo mënyrë e vjetër është dhe më e mira. Dhe nuk e ka keq, sepse funksionon shumë mirë. Kutit janë të mbushura me letra. Njerëzit e kanë dhënë mendimin e tyre, por pamja tregon se askush nuk i merr ato në konsiderat. Dikush edhe mund ta kundërshtojë një konstatim të tillë, por ngado që ta kapësh, kjo është një enë që fut ujë. Nëse njerëzit janë tallur dhe këto kuti i kanë përdorur për kosha mbeturinash, atëherë ka një gjë që nuk shkon me administratën e spitalit, që nuk e ka kuptuar këtë gjë. Në këtë rast, këto kuti edhe mund të hiqeshin. Edhe në rastin se këto letra me të vërtetë janë ankesat apo mendimet e njerëzve, përsëri kemi një problem. Spitali i Durrësit nuk i bëhet vonë se ç'mendojnë pacientët, nuk kërkon të di se ka ose jo shfaqjet e abuzimit apo korrupsionit me stafit mjekësor dhe ndihmës mjek. Ekziston dhe mundësia që administrata e Spitalit të Durrësit t'i hap këto kuti çdo ditë dhe të shohë me kujdes mendimin e pacientëve. Por nëse këto kuti mbushen kështu vetëm brenda një dite, atëherë punët në spital qen kanë me të vërtetë keq.
Afro 2 muaj më parë, në shëtitorën Taulantja në Durrës, u prerua vendosja e dy statujave, të cilët përfaqësoni dy gladiator duke prezentuar kështu një pjesë të historisë lashtë të qytetit. Por sot, të dyja statujat janë dëmtuar. Nga pamjet, shihet qartë se disa pjesë të tyre mungojnë, si që janë shpatat. Vendosja e statujave në shëtitore ka qenë ide e arkeologut të minjor Dursak Vangjeltoci, I cili parashikon të shëndërimin e shëtitores edhe në një lloj parku të hapur arkeologjik. Qytetarë dhe turistët, teksa do të shëtisnin këtu, do të njiheshin njëkohësisht dhe me historinë dhe kulturën e Durrësit. Por, ndërrimi I sistemeve e shtyu përfundimisht në kohë vendosjen e statujave. Sot, arkeologu më I njohur nuk është më, dhe pa kohë më parë, skulptori Jonaq Paço, tek I cili ishin porositur dy veprat, çoi në vend amanetin e Vangjeltocit. Statujat u vendosën për të qenë një emblem e lashtësisë, duke shtuar kështu vlerën historike, kulturore, por edhe atraktive për turistët e shëtitorës bregdetare. Në një kohë që skulptori e çoi në vend porosinë e marrë, qytetarët kanë neglizhuar në detyrimin për të mirëmbajtur atë. Nëse për dy muaj ka ndodhur këto dëmtime, me kalimin e kohës, ndoshta pamja e tyre mund të përkeqësohet edhe më tepër. Ndërkohë, këto dëmtime duhet të shërbejnë si një këmban alarmi për marrjen e masave dhe mbrojtjen e tyre. Lideri opozitës Lulzim Basha ka hedhur poshtë zërat për koalicion me ndonjë prej partive të mazhorancës, duke theksuar se ajo që ka opozita do të bëj, është vetëm lufta frontale kundër korrupsionin dhe keqqeverisjes. Në një bashkëbisedim me gazetarët, Basha ka theksuar se dyshja Rama Meta e ka çuar ekonominë e vendit në nivelet më të ulta që ka njohur ndonjëherë, ndërkohë që korrupsioni dhe kriminalizimi I vendimarrjes është në nivelet më të larta. Për këtë arsye, Basha ka theksuar se preokupimi I vetëm I Partisë Demokratike është ofrimi I një alternative më të mirë për qytetarët e këtij vendi. A është Partia Demokratike një parti e cila është gatshme të bëjë një koalicion për hir të pushtetit të Karrikeve? Përgjigjja është e prerë jo. Jo. Por është e gatshme për një betejë frontale me korrupsionin dhe me krimin. Frontale me çdo çmim e me çdo kosto. Dhe pa asnjë kompromis. Pa asnjë kompromis. Ta keni tre herë që ta luani dhe në arkiv. Pa asnjë kompromis. Shqipëria sot është katandisur në një vend të kategorisë së fundit në Europë për shkak të kriminalizimit vendimarrjes, ngritjes së korrupsionit në sistem duke kapur edhe një herë çdo hallg qeverisjes, si shtot raporti I Departamentit të Shtetit, dhe humnerës ekonomike ku e kanë sjell Edi Rama dhe Ilir Meta. Dhe prokupimi im I Lulzim Bashës, kryetarit Partisë Demokratike, kryetarit opozitës, nuk është as pak as individi Edi Rama, as individi Ilir Meta. Por është individi dhe qytetari shqiptar hallet dhe problemet e tij. Dhe I gjithë fokusi im është t'ju ofroj së bashku me qendresën opozitare që është detyre imja, edhe alternativën dhe rrugën e daljes nga kjo situatë. Dhe të siguroj që kjo rrugë dalje nuk ka mundësi të kaloj nga arkitektët e kriminalizimit të vendimarrjes dhe të qeverisjes në Shqipëri dhe personat në të cilat korrupsioni dhe me leadershipin e cilëve korrupsioni po kap maja të panjohura edhe për Shqipërinë këto 25 vite. Rrallëte për të gjata dhe fluks emigrantësh në aplikimin për pasaport, kështu ka filluar dita e parë e javës për drejtorisë së policisë në Elbasan, për të stabilizuar disi gjendjen punojset e personelit të pranimit të dokumenteve të pasaportave, I pajisin emigrantët me numra personal, pavarësisht se kjo metod pune disiplinon pranimin dhe shpërndarjen e pasaportave për sëri e curia është nga dalt. Aktualisht në dispozicion të emigrantëve janë vënë 4 sportele. Nga numri I madhi emigrantëve u mbetet kohë të mbarojnë punët e tyre në orët e vonat mbasdites ose të nesërme në mëngjes. Ka emigrantë që vinë për të pajisur me pasaport dhe vonohen deri në 2 ditë. Punojset e zyrave të pranimit thonë se fluksi I emigrantëve është tepër I madh. Numri I pranimit të dokumentave arrin deri në 500 në ditë. Do të aplikojmë. Do të aplikojmë. Rrallët e gjata. Shqipësojmë se kohën e kemi të limitur. Nuk kemi familjarisht apo familjarisht. Fëmijët do të aplikojnë. Rrallët e gjatë vetëm me certifikata me kupona
radhët shkurta të këtu, se di numri që jam unë, besa se në marrës. Pran drejtorisë së policisë së qarkut Elbasan, vinë emigrantë edhe nga rrethet e tjera për t'u pajisur me pasaport, për ta rruga është e loshme dhe sfilitëse. Në këtë sportel vinë emigrantë nga rrethet e Peqinit, Librazhdit dhe Gramshit. Çdo ditë në stacionin e autobusëve të linjës Tirana-Athinë në qytetin Elbasanit vinë qindra emigrantë ardhur nga Greqia. Sipas shoferëve të autobusëve, fluksi është tepër i madh. Agjencitë e udhëtimit kanë vënë në dispozicion mbi 10 autobus. Problem për ta mbetet vetëm kalimi në dogana, gjë për cilën emigrantët harxojnë shumë kohë. Kjo kozgjatje po ndodh si gjithmonë në doganën greke, ku aktualisht nga 8 sportele punojnë vetëm 3. Ardhja e emigrantëve pranë familjeve të tyre po ndodh pas përfundimit të punës në shtetin grek. Jashtë kameras emigrantët shprehen se janë prej 4 muajsh familjarisht të papunë. Janë paralizuar pothuajse sektor të ndërtimit dhe të tregtisë. Kjo është një ndër arsyet që ata kthehen pranë familjeve të tyre, për të qëndruar deri në momentin kur të njoftohen nga pronarët në Greqi për rikthimin e punës. Ka fluks refugjatësh? Sa të duash ka? Shumë. Vinë për vit. E sa vinë e shtohen, nuk kanë të mbaruar. Emigrantët e ardhur nga Greqia qëndrojnë me orë të tëra në stacionet e autobusëve derisa presin furgona dhe taksit për të shkuar në familjet e tyre. Shumica e emigrantëve janë nga fshatrat e Elbasanit dhe nga rrethi i Gramshit. Familja Zogu në komunën Zërqan të rrethit të Bulqizës që prej Tre Brezash trashëgojnë kulturën e bletëritjes. Sot në oborrin në shtëpisë të familjes Zogu janë të vendosura 75 koshere blete, ndërsa pjesën tjetër të koshereve i ka zhvendosur në një vend tjetër për ushqim më të mirë. Arjan Zogu bletaritës prej Tre Brezash thotë se mjalti i bletëve që rritësht i cilësisë së parë pasi bletët në Bulqizë ushqehen me çdo lloj lulesh, duke përfituar nga bimësia e shumëllojshme e zonës kodrinore malore. Aktiviteti imi për bletës në mërë mi kemi tre breza që rrisim bletët. Arë gjyshi, baba dhe unë. Unë kam 23-4 vjetë që mërë vetëm me bletë. Me nxjerën e mjali dhe qumësit e bletës. Ne kemi 130 bletë se në set i kemi shtektu e kemi në Gjëris, në Viqisht dhe në Buqis. Edhe në fshatin Valikart. Këtu prezent imi në fshatin Valikart, ku jenë prezent të bletët, në shqinë sa bletë. Ne prodhim, si met ka qenë vjo vitin barë për bletët, me gjitha ta gjatë shtektimi që kemi bo shtektimi në shumë zona, kemi shku mbi 7-8 kontal mjallë. Po, i vaksinojmë, po në edhe vaksinat, me thanë dretë, nuk janë në nivelin e duhur vaksinat. Janë të skaduar, janë nuk ka kanë atë veprimin që të lëshen varatozën. Si pas bletëritës Itarian Zogu, nga bletët nuk marrin vetë mjaltin, por edhe qumshtin e bletës i cili me gjithse kushton shtrejnë të shërben për të shëruar shumë lojë së mundjesh. Por shqetësimin që ngre Ariani është se nga shteti nuk i është dhënë asnjëherë subvencion, pavarësisht dokumentacionit të rregull që ai pretendon se ka pasur për ta përfituar atë. Ne shpenzime kemi shumë shpenzime ka bletaria, por me shteti na ka pas dhënë shpërblim 10.000 lek për blet. Nga vjetë dhe simjet nuk nga ka dhënë shpërblim. Ne kemi bërë dokumentacionin dhe shpërblim nuk kemi marrë. Arsye fondi thonë që ka dalë për arsye këto bletët ju apin vetë atyni që s'kan, jo ato që kanë bletë. Familja Zogu në Bulqis, nisur nga pasioni madhë për rritjen e bletëve, ka ngritur edhe një zdrukëtari personale ku ndërton kosheret e bletëve. Presidenti Turk Recep Tayyip Erdoğan në një fjalim drejtuar kombit ka treguar se cili është plani i Ankaras në fushatën e bombardimeve që ka nisur në Siri dhe Irak. Ne do të vazhdojmë luftën tonë derisa armët të ulen e derisa të mos mbetet më asnjë terrorist brenda kufive tanë, ka thënë Erdoğan. Dhe qëllimi që Ankaraja i ka vënë vetës është shumë më i madh se sa thjesht kundërpërgjigja ndaj rrezikut të militantëve kurd. Ankaraja tani ka si objektiv zgjedhjen një herë mirë të militantizmit kurd. Këtu nuk e kam fjalën thjesht për dorëzimin e armëve. Nuk është mjaftueshme që vetëm të parandalojmë konfliktin. Armët duhet të varrosen, ka shtuar presidenti turk. Në këtë mënyrë, duket se gjatë kohës që Turqia qëndroi larg konfliktit me shtetin islamik në Siri dhe Irak, ajo ka ndërtuar një plan të qartë dhe gjithëpërfshirës për luftë frontale me militantët armatosur të Partisë Punëtore të Kurdistanit. Krahas eliminimit të rrezikut të militantizmit kurd nga territori i vet, Ankaraja synon shkatrimin e bazave kurde edhe në Siri dhe Irak,
duke krijuar edhe një kordon sigurie gjatë kufirit të vet. Në këtë mënyrë, përfshirja e Turqisë në operacionet ushtarake në Siri dhe Irak pritet të jetë afatgjatë. Ditët e fundit, avionet luftarak turq kanë rritur frekuencën e fluturimeve duke shtuar ndjeshëm goditjet si ndaj bazave të shtetit islamik, ashtu edhe ndaj pozicioneve të militantëve kurd. Deri tani, nga aksionet kurde, 29 ushtarë dhe policë turq kanë humbur jetën, ndërkohë që qindra militantë kurd kanë vdekur gjatë bombardimeve. Temperaturat e larta që tashmë kanë disa javë që zgjasin kanë detyruar mjekët që të përsërisin këshillat e tyre, pasi numri i njerëzve që paraqesin shqetësime vjen gjithnjë në rritje. Në shërbimin e urgjencës pranë spitalit të Barit rastet janë të shumta që nga fëmijët e vegjël e deri tek të moshuarit. Të gjitha ankohen për pasoja që u sjell goditja nga rrezet e diellit. Për këtë arsye mjekët këshillojnë njerëzit për masa që duhet marrin për të vetë mbrojtur nga vera jashtëzakonisht e nxehtë këtij viti. Në radh të parë duhet shmangur dalja në rrugë gjatë orëve të mesditës, veçanërisht nga ora 11 deri në orën 16. Fëmijët e vegjël dhe të moshuarit duhet të qëndrojnë në shtëpi, por me kushtin që mjedisët të jenë të ajrosura, duke mbajtur dritaret hapur. Ndërkohë për ata që puna i detyron të dalin, kujdes duhet të bëjnë me veshjen, e cila duhet të jetë sa më e lehtë dhe mundësisht prej pambuku, të konsumojnë sa më shumë lëngje. Shpesh njerëzit neglizhojnë ushqimin, por edhe ai është një faktor i rëndësishëm për një shëndet të mirë gjatë këtyre ditëve të nxehta. Mjekët këshillojnë konsumimin e ushqimeve të lehta, duke shmangur yndyrna dhe ushqimet pikante. Njëkohësisht, kujdes duhet të bëjnë edhe ata që mendojnë të shfrytëzojnë vapën për të dobësuar. Nuk janë të pak njerëzit që bëjnë vrap pikërisht në orët më të nxehta të ditës, me qëllim që të djersisin më tepër, por kjo është shumë e rrezikshme pasi mund të çojë në dehidratimin e tyre. Në fund, mjekët thonë konsumoni sa më shumë lëngje dhe shmangni diellin në orët e mesditës. Kina ka çoroditur botën duke zhvlerësuar monedhën e saj. Një ditë më parë, Banka Qendrore e Kinës vendosi të zhvlerësojë yuanin me 2%, e sikur të mos mjaftonte kjo, 24 orë më vonë erdhi vendimi tjetër. Vlera e yuanit ul edhe me 1.6%. Këtu bëhet fjalë për kursin e këmbimit të yuanit me dollarin amerikan, i cili shërben si referencë për këmbimin e monedhës kineze me valutat e tjera të botës. Tregjet financiare në të gjithë botën, nga India në Brazil, nga Shtetet e Bashkuara në Evropë, reaguan duke u treguar të kujdesshëm, pasi kjo pritet të sjellë padyshim reagimin e tyre. Monedha kineze yuan nuk tregtohet lirshëm dhe vlera e saj e këmbimit me monedhat e tjera të botës nuk vendoset nga tregu. Është Banka Qendrore e Kinës ajo që vendos kursin e këmbimit. Por pavarësisht se zhvlerësimi i yuanit erdhi si një rrufe në qiell të pastër, lëvizja nuk ishte edhe aq e papritur. Ekonomia kineze varet plotësisht nga aftësitë e saj për të eksportuar prodhimet e veta, e në këtë drejtim, një monedhë kineze e dobët e ndihmon eksportin, pasi i bën ato më të lira. Veçanërisht dy vitet e fundit, për shkak edhe të krizës globale, eksportet kineze janë në rënje. Një ndikim të fortë në këtë drejtim ka patur edhe dollari amerikan, i cili është forcuar ndjeshëm, duke bërë që edhe juani kinez të forcohet. Pikërisht për të ulur efektin që ka shkaktuar fuqizimi i dollarit e për të bërë eksportet e veta më atraktive, Kina vendos të zhvlerësojë monedhën e vet. Padyshim që kjo do të sjellë rritjen e eksporteve kineze, gjë që nuk do të pëlqehet as pak nga ekonomitë e tjera të botës. Analistët e tregjeve financiare presin një reagim, të paktën nga India dhe Brazili, dy ekonomitë ngjashme këto me Kinën, që varen thuajse plotësisht tek eksportet.